princeza tvoja. A ty jam të dërgu me të shejtani. Kush rejna për tyne, ajo është ta për shejtani. Krejt, qka hanë, e qka pinë, si au manë luksi. Krejt për jashtë. O burë, a mërveshti ajo, nuk banë dhe pikë. Hishmi dele për këtu. O kam hila që tash me shkute ajo kafe. Si t'ja u kisha shtit, putin në rrën, një ka një. Tetjana i Rozi. Tja je tranua, e di që me t'po baba e më dvret. Kame nga bakër kus, kretë purat e katunit janë të kafja. Ha nuk pësua mas që nga të rimi Allah që e papritur në katarve në kohën e profetit, nuk! Në kohën e profetit, nuk! Në kohën e profetit, nuk! Shumë së zonë, tonë kam i janë qitë, e fritin të me të prejnë! Ti pas ka bo vetëm me rujt tiri. Mirë, i kemi si dritën e syve! E përshka këtë atin e kurvave kam besi e tima! Shani!